vohën dhe predispozitën. Faleminderit. Bravo, bravo. Jo paça borxh nuk... i kërcim kur doni ju. Ke di, nuk je di. Jo a kthefshim në përdasmat tuaja, bajza. Paç keni kërcyer sot. Ju kemi borxha kërcime kur të... Ma e men, të kër... do t'ju a kthejmë në përdasmat tuaja dhe kur të kërcim kështu do na përzini nga dasma. Dhe më ne tallën ju që kërceni kështu. Kështu është kërcimi juaj sot. Po nese. Atëre Artur Dule dhe zonja Vojsava Dule në fije. Kur e grua? Lagja 15 tetori fije. U lan prindrit një shtëpi 56 metra gatora. Të shtëpi që kishim ne të tërmër, që ishim një familje me 6. Po shumë vëllezër dhe motra. Arturi u tha motrave të tjera apo vëllezërve të tjerë, shikoj tha, se ta ndajmë në 8 pjesë të shtëpinë nuk mundet. Unë jam i gatshëm për shkak të migracionit që kam në Greqi, t'ju paguaj pjesët tuaja takuese. Po sa që janë më 50 metra? Nëse takojnë 6 metra, të ti blej me çmim tregu dhe dakord. Patjetër, po. U vendos në gjykatë në shkallën e parë gjë tjetër. Vajti edhe në apel në Vlorë, dhe apeli i Vlorës dha të njëjtën mas, më thënë të njëjtën vendim. Shtëpia kundrejt pagesës ka bër Arturit, takoi Arturit. E përfiton Arturi. Po, e përfiton. Pra Arturi pjesën e vet takuese e mori me gjyq dhe pjesën e tjera i bleu. Kështu bëri edhe me vllajin tjetër që i kishte emrin Agimin. Agimi, me zotin Agim. Por lekët u mbaruan. U pajis me vendim gjykate. Apelit, pra nuk ankimoj asnjërin në shkallën e lartë, nuk bëri asnjëri rekurs, u mbyll aty ajo histori, sepse brenda 15 ditësh mund të ankimoni këtë vendim që jo na takon, s'na takon, u mbyll kjo histori. Mirë po, Agimi nuk del nga shtëpia ka 3 vjet e gjys. Sepse duhet një gjyq dorëzim dhe lirim sendi. Sepse gjyqi është bërë vetëm për njohje pasurie, su nuk e di sipas kanë disa lloje. Po jo, kjo është një klauzol. Se ekziston njohje pasurie dhe lirim. Kjo është një artificë idiote që e kanë qerolepsur, e kanë futur në këtë rreth vicioz atje. Po, më jep një shtëpi. Ma një këtë shtëpi. Po. Tani duhet një gjyq tjetër për lirim. Jo, jo. Nuk duhet asgjë. Thjesht merr një përmbarues privat apo shtetror, i thua zotëri kam një vendim gjykatë, ky apartament është i imi. Nëse në këtë rast si vllaqi nuk del, ma nxjerr pak për jashtë, të ndroj bravën, çelsin edhe është e imja. 3 vjet e gjys. Jo që jo, i thot vllaji Agimi, i thot Arturit, pa mu largonjë. Ore, po kam vendim gjykatë, ore, dhërë dhe lekë. Se më je bërë, ikë mujtë qafë, dhe ti përmbaru si e gjykata mujtë qafë. Ore, po, o vëlla. Se ma keni sjellë këtu? O vëlla, o vëlla. Po dilo se, të shi lekët i more, gjyqi vendosi, ka dasra po, kam vërtetimi për ipotekor. Do i kësha po? Do i, po, i kur shpit. I kur në shpit në fjerë faleshin, të shi s'falen më. Hapi i parë. Jemi sot në lagjen 15 tetori të qytetit të Firit për problemin e zotit Artur Dule, i cili edhe pse me vendim gjykate, por edhe me certifikat pronësie nuk arrin dot të zotëroj këtë pronë, bëhet fjalë për këtë banesë 2 plus 1, e cila sipas tij zaptohet dhe mbahet peng nga i vëllai Agimi. Quhem Artur Dule, vi nga qyteti i Firit. Jetoj nga viti 97 deri sot në Athin. Kjo që shikoni këtu është shtëpia ime. E kam fituar me gjykatë. Me gjyq me tapime të tëra, edhe kam 3 vjet, edhe nuk ma ka bllokuar vllai, ma mban peg, nuk më lë të hyj në shtëpinë time. Vi nga Greqia për një all, jam njëri i smur me probleme shëndetësore, nuk më lejon të hyj në shtëpinë time, siç e shikoni edhe ju të televizionit. Është mbyllur shtëpia. Kërkojnë ndihmë nga emisioni Stop. Më tregu pak për procesin gjyqësor. Çfarë ka vendosur gjykata shkallës së parë e Firit? Gjykata e parë e Firit më dha të drejtin që jam pronar i shtëpisë. Ishte një proces që u bë me ekspert për pjesë takuese sepse kishte pretendent apo jo? Me ekspert me të gjitha. Kishte pjesëtar të tjerë që pretendonin për këtë shtëpi, të cilët ishin. U bë përpjesimi i shtëpisë, edhe i ktheva dëm shpërblimin në vleftë leku. Konkretisht kujt, vëllezërve dhe motrave? Vëllezërve dhe motrave. Kush nuk më dha firmën, u bë vlerësimi i shtëpisë, u bë përpjesimi me ekspert me të gjitha dhe i dhash paran, dëm shpërblimin, si quhet. Tek pjesa takuese, sipas këtij procesi gjyqësor, bënte pjesë edhe ky vëlla, si quhet vëlla? Edhe ky vëlla, Agim Dule. Bënte pjesë në këtë proces? Bënte pjesë këtu. Sa i takonte zotit Agim? Një 350.000 lekë, të vjetra. Po si sipërfaqe sa i takonte në fund? Sipërfaqe shumë pak. Nxjerr për pretendim e kot. Nuk ka. Ata e ka marr parasysh?
gjykata se ka marr parasysh as e Firit, as e Vlorës. Pra, ç'e do të thotë ç'është e kaloi edhe në apelin e Vlorës, e cila lan në fuqi çfarë? La të njëjtin vendim të gjykatës Firit që më pajisi me certifikantë pronësisë më njeh mua si pronar. Lënia në pronësi të paditësve Artur Dule dhe Vojsava Dule të këtij sendi të paluajshëm apartament banimi me sipërfaqe 65.25 metra katror. Këtu shihet edhe detyrimi solidar që të paditësit kanë pasur për të kompensuar vëllain pra e zotit Artur, zotin Agim Dule. Vi në Firë për një alë, se kam dhe probleme e shëndetit, duhet vizitojme, duhet vitë në shpintime, nuk le do të shkojnë. Ku flini ju tani? Në hotel. Pra kjo ishe historia. Në faktë, ambaruan halet e Arturit? Jo, për që që... Ua, hapa, da. Ky zotit, si e kishte ky... Agimi, vlaj. Jo, Arturit. Arturit, pa. Pashtë në Vojsavën. To flënë që flënë në hotel. Pse s'flënë në Vlorë? Po pse në Vlorë? Po se edhe pamje nga... Me pamje nga teti. Edhe flënë në hotel. Për turizëm. Ju vini që vini, shkoni flini në hotelin që qurë në turist pak. Se Vlora me fjerë një guasht, edhe flini qështë edhe flini Vlorë. Pra, për 15 ditë, tha përmbaruzi, sigurisht, sepse ka vënd ekzekutimi përmbarimor. Ke një vendim gjykate që takon ty prona, një vërtetimi potekor dhe kaqë. I shkon se të rrisë ose lemron në mënyrë ekzekutim vundetar, që për 15 ditë duhet dalësh nga shtëpia në ke plaçka gjërat të tua personale, Meri. Në mos jo. Këtu është momenti që u gjet një rreth vicios. Më fali dashur. Një rrëng. Nuk e di që kemi vite, vite që bëjmë tema, kështu që ky vendimi i formës së prerë nuk është rrua njerëj. Ua. A mund ti, më fali, nëse fjalë thash vendimi i formës së prerë, e the, mbaj. A mund të gjykata ta ndryshojë këtë fjalën, mos jetë i prerë, po të jetë i ndërmjetëm. Me çka? I diskutueshëm. I diskutueshëm. Aty do kishe marrë punë ai? Da kishte dalë. Se çe thoni i prerë ku se pret njeri? Çe thoni i prerë ku nuk e njeri më vëlla fare? Vazhdojmë. Ju menduat zotëri se nuk kishit më punë me gjyqe, duke që se morën në dorë edhe certifikatën e pronësisë, nuk do të kishit më asë probleme, por në fakt lindën probleme edhe më të mëdha. Kur kam bërë dëm shpërblimin e përpjesimit të pasurisë, kam pyetur një zotrit në zyrën e përparimit që quhet Julian, nuk e di mbi emrin, është i zyrës përparimit, më tha, për 15 ditë do lirohet sendi, tha, shpia, tha. Mbas 20 minutash më thot, pastaj tha, o, s'kemi bërë një gabim, tha. Duhet apim i gjyë, tha, një 10 ditë, 20 ditë. Më gjeti dhe avokatin, shkova atje, avokati jam thot, më të asilës të një gjyqë. Pra duhet një proces tjetër gjyqësor për lirimin dhe dorëzimin e sendit, që mungonte deri tani. Mungonte. Jo e ka avokati në dorë, jo e ka ky. Si përfundim, apim gjyqin, 5 seancë, bëhet 2, bëhen 3, bëhen 5, janë bërë 3 vjetë seanca gjyqësore. Njerëz vinë të avokati palës kundërshtuese, njerëz vinë të avokatja ime, tani si përfundimi shoqi avokate, se avokati është në shkollë për gjyqtare. Qëfar ka ndodhë në këto seanca, dhe qëfar ka vendosur së fund me gjyqtare? Asë edhe një vendim, bu, si përfundim e pezulloj qështjen e gjykimit, për arsye tha se jo mungon kjo, mungon ajo, nuk mund të kuptoj se çfarë bëhet, çfarë lloj lozë tu në gjykatën e Firit. Jam shumë i lodhur sapo madhe kanceri, nga ankos, nga stresi. Kam rreth 5 vite gjysmë, 6 vite e ca, që breth në për gjykata Firë, Vlorë, edhe s'po gjetë drejtën, kërkojnë ndihmë vetëm me emisioni Stop. Tani unë nuk e di se ku ka qëndruar problemi. Të do ishte ti e lë në natyrë. Ishte të drejtë. Ishte të drejtë, shkoja në natyrë, atë pronat ja liroja zotërisë. Te avokati e kem pjatën ti? Po. Nuk ka tre vjet. Ti më ke dhënë avokatin. Më ke dhënë ti avokatin kit. Jo, ke shumë gabim tash. Nuk merren fare me të procedurë me dhënë avokat. Nuk ka për dhënë avokat. 3.5 vite të vogla. O zot i madh, ja çaj hallin këtyre njerëzve, ato shkojnë në Greqi. Ka një nyje georgiceka, ajo gorgiane atje në Fier. E kupton ti, dua ku i bëjmë fundjavën? Ça fundjavën ne do të shkojmë në Fier se kemi gjyqin. Po patjetër, ço. Afina, po çfarë të merri? Çiko, që ta kuptoni qartë pasë, sepse jam i sigurt që në këtë moment një pa po thotë ç'ish ky vllaj që ja mori vllajt. Jo, nuk është kështu. Në ndarjen e pasurisë, pra në shtëpinë që kishte. Hapja trashëgimisë, po. Çel trashëgimia u takonte të gjithë nga 6 metra, po themi. Arturi, pra ka qenë ju propozoj plus... motra dhe vlezërve, thiko, këto 6 metrat e juaja, që nuk i doni, sepse keni shtëpi tjetër. Unë jam emigrant dhe nuk kam shtëpi kuri. Ty a bleme, çmimi që vendos gjykata, pa tjetër, thanë ato, pa tjetër, bam, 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 leke të gjithë. Pra pas këti momenti,
çdo pjesë takuese së cilit prej vëllezërve dhe motrave i takon tashmë Arturit, sepse i ka bler ato. Gjera se do i blinde në treg. Por e kush është normale, nuk e shet në këtë formë, po kush ka besimin në Zota, nuk e di në një qenje. Këtu t'ja falin vllajt. Sigurisht blidhen bash vëllezër dhe motre e japin vllajt i cili është pashtinë. Pashtinë në Shqipëri, po. Nesër 4 metra katror me 200 euro metri ka dhënë, ke për të. Sa do të vjen? 800 euro të shpejt hajde. 800 euro, po. 350.000 lekë është një nga tarifat që ka paguar. Sa do zgjasë ky gjyq me lirim dorëzim sendi, o perëndie madhe. Ndërkohë që avokati më i dobët sot në vend, më ndjeje, por nuk dua të pranoj që ka avokat tjetër të dobët, po pa themi, krahasimor avokati më i dobët sot ç'është më ky lirim dorëzim sendi. Aty ka vendim gjykate. Po ç'është më? Ashtu kujt nuk është avokat, po. Ka nevojë për ekspert për të kuptuar se kush ka hedhur më shumë para mes dy ortakëve apo dy pronarëve. Nuk ka nevojë për ekspert për të parë nëse ka sjell tillaçin apo titullën, ky hekurin apo ky suvatimin apo ky pllakat maiolike. Është vendosur nga gjykata që shtëpia e takon këtij. Hipoteka, kadastra e fierit duke parë të vendim gjykate, ka nxjerr pronësinë në emër të Artur Dulës. Kaq. Lirim dorëzim sendi, një klauzol idiote që e sodhën, e sodhën, e sodhën vërtet, e qërodhepshën. Po tash ç'i do bëni? Që u dolën lakra sheshi? Ai i ka zaptuar, nuk është dhunim banesa, po. Ja, pa lera për të gjithë. Zotri, nuk kishte nevojë fare për këtë gjyq. Nëse tash i Arturi besoi ka kuptuar, po që në momentin që ishte qoftë i vllai brenda, policisë lutem madje se më ka hyrë dikush brenda. Ma po fillojnë këto sherrët vlla me vlla, ku përfitojnë? Jo, xha nuk flasin me njëri tjetrin, kupton? Mirë, nuk flasin, po shkojnë edhe më tutje se jo, mos folur as se mirë. Dijeni pak. Nuk e di, nuk e kuptoj e sa vite akoma do zgjasi për të lirimin e sendit, për një gjyq kaq të lirë, kaq të thjesht, të zgjasi 3 vjet të gjysmë, 4 vjet është turpi madh, nuk e di. Avokati quhet Kida Oldashi, që Albi Oldashi. Të dy. Albi, janë bashkëshort. Bashkëshort, janë qipë. Mbyll faza gjyqësore e hetimit. Po? U kalua faza e diskutimit, u paraqitën diskutimet, dhe ishim në shpallin të vendimit. Dhe nuk kemi as arsyet e pezullimit, nuk kemi një vendim të zbarë. E kuptoj, pikërisht. Që të kemi një vendim të shohim se si është prerur. Ndërkohë, objekti është për lirin dorëzim sendi, apo jo? Jemi të qartë deri këtu. Lirin dorëzim sendi, po po. Pas interesimit të emisionit Stop, qytetari ka marrë në duar vendimin e zbardhur të gjykatës, teksa ai ka kërkuar prej vëllait lirimin dhe dorëzimin e banesës, si dhe të shlyerjen së pagesave të papaguara të energjisë elektrike dhe të ujësillësit. Vjet të re se edhe vëllai Agimi, si dhe një motor e Arturit, kanë pretenduar pavlefshmëri të kontratës së privatizimit të kësaj banese në qysh në vitin 94, si dhe për ca pretendime të tjera. Gjykata e ka pezulluar gjykimin sepse shprehet se duhet të përfundojë fillimisht gjykimi civil me objekt pjesëtim pasurie në gjykatën e lartë. Ajo që mund të thuhet në të tilla raste është fakti se edhe pse pronar në letra njohur nga dy shkallë gjykimi, qytetari e ka të paqartë se sa vite të tjera do t'i duhen për të futur në banesën e tij të njohur prej këtyre gjykatave. Ajo që tha Gentiani, se të shqipoj mendoj atë që the ti që mes motrave, vlezërve, sa ka mund pjesë takuese. Po 55 metra katror është mërdhon me guzhimër. Nuk ka... bëhet do të gjashtë e guzhinë. Po... bëhet. Sa ka mund 6 metra, po meri o vla. Po meri o vla, se mi që s'ke shpi këtu. Po meri o vla, se kemi ardhur nësa erë në Selanik dhe kemi fletë në shpinë tënde ati që kemi gjera, mere këtë 6 metrë shpinë tënë, halal të kërë. E vla ti vla ke, mere ta kam falë. Dhe kur të vim ne në Selanik, të në ambash ati e një nata, dy neta, ku diut, po pa tjetër, sa shu ka ndodhur. Ja, kaqë. Po. Vlaj, pra vlaj me vlanë. Atëherë ideja që ta mbyllim këtë. Ne themi ne pse donte ti zinte Rozafën aty të ne po zëm shtëpi 55 metra katror, jo kala. Ne po të serim për 55 metra në firm. Jo gjitha jo kala në majtë Shkodrës atje. Jem të reziti, vlaj me vlaj. Se ajo është... Vinte një frytë ajo... e erët e prishte natën. Ajo është legjende besës. Vlaj me kasë. Po pse? Po ta marrësh ti qen. Do të thotë do të qen në pjesë. Okej, kthehemi pas pak qendroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.